në tregun ton, ministrit, organet, bordet drejtuese, me të gjithë këto mekanizma për të kontrolluar tregun, a krijojnë kushtet mira që mos impaktohet qytetari, apo jo? Atëherë, ne kemi një duplikim të gjitha institucioneve, se me këtë bordin e famshëm që është krijuar Autoriteti Konkurrencës, që është ai përgjegjësi për monitorimin e tregut, del jashtë funksionit. Në një farë mënyre, sepse vendimarrjet dhe kontrollet ja kanë kaluar kompetencat bordit të mbikëqyrjes. Tani, duke pasur parasysh gjithë natyrën tonë ekonomike të vendit, duke pasur parasysh gjithë, sidomos tregun e karburanteve, ku jemi në kushtet e një monopoli, pavarësisht se nuk pranohet, dikush thot oligopol, diku monopol, por po shkojmë më shumë drejt një monopoli se sa një oligopoli, dhe duke pasur parasysh se si funksionon, çfarë përqendrimi të lartë ekonomie që ne kemi, dhe ka që pikërisht shteti që ka lejuar përqendrimin e lartë ekonomik në duart e shumë pak individëve, lindë nevoja që ndoshta në këtë situatë emergjente që ne jemi, është e nevojshme të ndërhyjë shteti, por në mënyrë inteligjente. Nuk po ndërhyjë në mënyrë inteligjente. Nuk është kjo pra mënyra. Nuk është kjo mekanizmi i duhur. Absolutisht. Ne kemi në fakt një 2 vjet që kërkojmë ndërhyrjen e shtetit, sidomos fundin e vitit kaluar për pjesën e energjisë elektrike dhe për pjesën e karburantit, dhe kërkonin energji elektrikë ndryshe shteti. Në mënyrë se unë jam kundër ndërhyrjes së shtetit në këtë mes, për që po jo, ajo është një ndërhyrje fiktive, sepse ka ndërhyr, ka prishur nga një anë dhe duke sikur ka ndihmuar nga ana tjetër, që sot eksa ditë nga janari, e sot që flasim ne, këta fakirat po kompensojnë çdo faturë të energjisë elektrike të, dhe ndaj ka paniku këta, ke pa belindës i nxirrlla, sepse nuk po gjejnë më lekë se me çfarë të bëjnë kompensimin e energjisë elektrike. Ka një detaj, do ishte nëse një familje në janar ta merrte faturën e energjisë elektrike nga 30.000 lekë që merr çdo muaj, ta merrte 180.000 lekë. Po ka një detaj që ne kemi dalë në treg të lirë për blerje energjie shumë pak këtë periudhë, sidomos këto 3 muajt e fundit. Të garantoj që mesin e muajit mars nuk e bler asnjë kilovat jashtë tregut shqiptar. Dhe normalisht këto buxhete që tregojnë nga qeveria sikur janë hedhur për blerjen e energjisë, në të vërtetë ka pak paqartësi dhe ka pak mund të ketë edhe abuzime, sepse unë kam thënë që në tetor të vitit kaluar kur u shpall situata e emergjencës, që vazhdoi ta quajë të panevojshme gjendjen e shpalljes situatës të emergjencës për energjinë elektrike, sepse i hap rrugë qeverisë për abuzime. Por pa të rikthem një hap mbrapa pak te karburanti, pse unë mendoj që bordet kështu si funksionojnë nuk janë të nevojshme, sepse unë nuk jam dakord që shteti nuk duhet të ndërhyjë. Jemi situatë emergjente, kryeministri ka 4 muaj thotë, jemi ka 2 vjet që nga pandemia që thotë jemi në luftë. Ajo që unë do kisha bërë radh parë, do rishikoja pak pjesën e taksave, pavarësisht se mund duket paradoksale, sepse ne jemi një shtet konsumator dhe mbahemi nga taksat, kryesisht nuk jemi prodhues, dhe normalisht qeveria tani çfarë po bën? Po kërkon të rrisi të ardhurat në buxhetin e saj, në arkat e saj, duke shfrytzuar situatën e çmimeve. Por dëmi që i shkaktohet ekonomisë reale pastaj është shumë herë më i madh nga ato përfitime që ne po bëjmë nga taksat. Dhe do duhet, jo këto taksa të vendosin prapë të japim qytetarëve, por do duhet ndoshta edhe një 5 herë e njëjta vlerë që të rekuperojmë atë ekonominë e konsumit. Ajo që duhet bërë është kalimi të VSH-s në këndvështrimin tim në vlerë nominale të paktën për një periudhë të shkurtër kohore. E ka bërë rajoni, po, e ka bërë Kroacia që ka hequr edhe aksizën, e ka bërë Franca që ka përgjysmuar aksizën, ka shumë vende që e kanë ulur të VSH-n. Maqedonia bashkua në Francë dhe në Kroaci, kemi këtu afër. Maqedonia e ka ulur të VSH-n dhe ka hequr edhe aksizën për periudha të shkurtra. Dhe nga ana tjetër, që mos të hynë në hak biznesit, ky si shtet, çfarë bën? Po e kompenson biznesin. Këtë fitim në thonjza të munguar që ti ke, unë po ta kompensoj. Po sepse ati institucionet funksionojnë, sepse ai shtet e kontrollon sa e ka stokun dhe sa e ka depozitën kjo lloj kompanie nafte, dhe e di që nuk po abuzon, kurse ne kemi abuzime.